Nuk e dashuroj, ftohja e papritur me Kristin, Casey tregon çfarë ndodhi pas largimit të Sabianit. Ditët e fundit, Casey ka qenë shumë pasive në shtëpi dhe pati një distancim të menjëhershëm nga Kristi. Duke folur me Olton, ajo tha se kur Sabiani doli nga shtëpia, u ndje shumë e lehtësuar dhe tha me veten e saj se do të luante fort të nesërmen, por nuk ndodhi kështu. Tha Casey, pasi përjetoi një gjendje ankthi. Sa i përket distancimit nga Kristi, Casey tha se asaj nuk i pëlqejnë disa gjëra që ai bën, duke veçuar prek dhe si pasaj, nëse ai nuk e dëgjon kur i kërkon diçka kaq të vogël, do të thotë që fjala e saj nuk zë vend fare tek ai, prandaj mërzitet. Casey shtoi se ajo deri diku ka harruar të kujdeset për veten e saj dhe u rrëmbye nga fjalët e banorëve që thoshin se ajo dhe Kristi shkojnë shumë dhe ashtu përfunduan si çift. Ajo madje shtoi se nuk është e dashuruar me Kristin, por thjesht ata kanë pëlqime njëri tjetrin.